Nëse ajo s'ishte faji im. Muhabeti hoteli. E fundit fare, mbyll gojën vlla, mos reago fare. E kupton? Mos reago fare. Mbyll gojën, mos reago. Çfarë bën ti po i fut shqelmin? Flliq veten apo degjeneron veten apo? Degjeneron veten, prandaj ta thashë atë ditë ty. Çfarë bëjnë dy shokë ngushtë kur zihen? Nuk flasin fare për njëri tjetrin. I mbajnë gjërat për vete. Jo të kem unë shok ngushtë, i iksin zihem unë, ky a llum, ky a leke, Ajo ky s'ishte më. Jo, për vlla, Selinin. s'flas fare. Ishte për thelbin o Nuk flas fare. muhabetin që kisha me Gretën. S'ishte për Selinën. Iqe atë tash se që Jo, po s'ishte marrë vlla për Selinën. E, i the dhe asaj, hajde hajde ta tregoj ty në hotel. Le tash, mos e hap më fare. Le ato gjëra se u mbarun ato gjëra, le. Po the prapë thën. Kurse, jo aktiv, Po do të me thanë degustim me verë. Ishte e turpshme. Doli, doli kontrollues. Dufte me thonë. Juela nuk don. Me fol me ty, vlla, mos më fol. Po i ky duhet më ul me Edhe ty që në më ka tavolinë. thënë ai mu, edhe imagjino e ka S'ka pas gjë me ftyrë me motër dalë në se- një intervistë po jena në një publike, shtëpi, më dhe thënë që burresh. Juela është personi më fallc aty. Juel, Ka mos thënë u një viktimizo zeza, tash që të Ka thënë një lutem. zeza. I ka thënë edhe Mali, edhe Ka ta. thënë Unë nuk e zeza, pritsha. Se Ja, prishe. Një me po ja. zeza? Një me zeza. Një me zeza Po, unë ty? po. Po ti qa ke thënë? Si e qun ti tash të Po ti vish qa mu? ke thënë, o Si vishi? Mateo? Ka ofendime, ofendime Ta që tha pavarësisht Arbri, mos ta ta mirënjohës. marroj. Ka ofendime, ofendime që gjithsesi s'tolerohen. Tash ti vjen e më thu mu, a ke a s'ke? A ke a s'ke me fol me mu? Pse nuk pranove me sqaru? Mu s'vjen turp ty të thush Pse mua nuk ke a s'ke më? pranove Ma duket me normale ty, sqaru? o, ua çfarë Jo, përgjigje pret nga unë ti? më? Mateo, pse nuk Atë që pranove thash me unë, po ti se sqaru? thu do. Çfarë përgjigje? Po s'e them o vlla. Po pra, e Po s'e kuptoj, pra, them e o vlla. kuptoj, e kuptoj. Nuk e Po mos them. harro sepse unë jam rrit jashtë. Nuk e them. Edhe unë jam Ja, rrit ja, jashtë, ja, ti je s'ka ti lidhje je më fare. ndryshe se unë. Nuk ka lidhje fare. Ti më ke Kështu nxjerrë ajo. tradhtare në një prime Ka të bëjë me fratera. gjithë Jo, tradhtare ke Shqipërisë. dalë ti. Tradhtare më Jo, ke thënë tradhtare ke dalë ti. ti. Tradhtare si Po, dola, po, unë po, tradhtare po, ke po, Gretën jo, e krah. vërtet- jo. Gretën Ti krah me ke cilën ndoshta vërtetu, ke bë komplot me Ti nxjerr ke mu vërtetu jashta. çdo gjë, Rregull. ti ke vërtetu Se më ke çdo gjë. dominu, kështu Me që gjithçka normal që që më do ke thënë, jashta ti djali me gjithçka dashur. që ke thënë dhe ke bërë mbrapa. Po normal ato që më ke thënë mbrapa Kush? mbrapa, s'ti falem. Jo, Po, po, po. lojën time e kam bo pa ndjek fare.